42 njësisë numër 8. Qa ka menu bashkia në planin projektin për 2017 për zonën informale? Se ka marrë pjesë edhe në ato, asnjë gjë nuk ka llogarit bashkia për zonën informale. Njësia ju? Njësia 8, pjesa e bregut lumit. Nga rruga Besa, deri ke lumi, që lumi është u bë, shumë mirë dhe po del shumë bukur lumi. Ajo zonë është zonë e vdekur për bashkinë. Asnjë rrugë nuk është bojën, duhet me vesh çizme, se nuk me çizme e rrimë atje. Të shti ka të drejtë banorët, paguajnë taksat bashki. Një rrugë duhet bëhet aty. Kemi kërku për tre rrugë, sidomos një rrugë apo për hasasme që e përmbledh atë vend, asnjë s'na ka dhënë përgjigje. Kërku në bashki që të na shtrohen me çakur të paktën, kalojmë derisa të vinë fonde të tjera, na u premtu nga drejtoria e rrugëve, na la një javë pritje, iku dhe viti i ri. Pra ne nuk di, varfëria në atë zonë është e të.